Hina në internet, me kqyr diçka në internet këtë pahir, ku kape çela, pa pu çel një faqe. Po edhe? Edhe nuk ka që kom dashtur me kqyr asnjë filma cullak. Se për filma cullak unë të laj, i kom në Suharekë VHS-at, krejt sezonin e VHS-ave, njëshin, dyshin, shtatëshin, krejt i kom në Suharekë në kulm, aty kur du me kqyr filma për tritun, mm. e kqyri vetë, po. E ki edhe ato, atë qika që hin n'shpellë, bikini, cave girl, Te me ujvara. Ujvara. Po, që në shosë, që në shosë, po, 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 edhe, edhe qa, qa u bo, tash, sen s'pas ka ndodhë, çka u bo? A, jo, jo, mos ka ndodhë, kur gjo, po, më tu, që aty, preka dhe diçka tjetër, pap, mu çelën një faqe, mu çelën edhe mu sytë, mu po, sytë që po, koj, pes pare, po, për besë. Këqyr, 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 Po e në gjofsh me dikush po më doket aty. Një fytyrë e pame, një fytyrë e pame shumë herët e pame. Me kushërin. Jo, me kushërin. Çika mixhës. Jo, me diçka më. Çika dojës. Jo, me diçka dhe më të madhe, diçka dhe më shumë, diçka. Po kush me mos çka kush a? Masha. Masha. Jo, po. Jo për besë e pa dhe Idrizi. Masha. Për me, ha? Po për besë.